Të martën, kryetari i opozitës Lulzim Basha bëri një vizitë në Durrës, gjatë të cilës takoi biznese përgjatë bulevardit kryesor. Donse bizneset ishin të larmishme, ato i bënte bashk shqetësimi për rënimin ekonomik, i cili është qëllim i qeverisë Rama për Durrësin. Pikë së pari, dua t'i bëj thirrje qeverisë, ta adoptoj më njëherë masat e propozuara nga Partia Demokratike për lehtësimin e situatës me bizneset. Me keqardhje jam sot përpara jush, për të vërtetuar se prioriteti qeverisë dukshëm nuk është mbështetja për qytetarët dhe bizneset, por kufizimi i opozitës. Ne si opozitë jemi mësuar me akmarrjet politike të Edi Ramës, por nuk mund të heshtim kur ai përpiqet edhe të rënoj, edhe të ndëshkoj bizneset e ndershme të qytetit. Një polici e urdhëruar është dëshmi se qeveria Rama është një qeveri në ikje. Çoroditja dhe paniku i regjimit dhe si pasoj edhe i krerëve të policisë që i shërbejnë, duket qartë edhe nga vetë masa e marrë. Sa qesharake, aq edhe trupshme. Heqje patente për këmbësorë. Teksa vuajmë akoma pasojat e tërmetit 26 nëndorit. Pandemia vetëm sa e ka thelluar krizën ekonomike. Por mbi të gjitha, pandemia vazhdon e vërteton pa aftësin dhe mungesën dëshirës qeverisë për t'ju përgjigjur problemeve të qytetarëve. Prioritetet e qeverisë janë interesat oligarkëve dhe kufizimi i opozitës. Ju garantoj se opozita dhe e vërteta nuk mund të heshtet me gjoba.